Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. I dërguari i Shteteve të Bashkuara Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak në veri të Mitrovicës kanë takuar përfaqësuesit politik të minoritetit serb. Lajçak tha se ishte një takim shumë i rëndësishëm me përfaqësuesit e serbëve në Kosovë. Sipas tij patën diskutime për të gjitha temat e rëndësishme dhe po vazhdojnë u në Beograd, ku do takohen me zyrtarët serb. Sa u përket raportimeve se ata kanë kërkuar shtyrjen e zbatimit të vendimit për targat e dokumente për 3 muaj, emisari bëjesa se ka shumë spekulime dhe ai nuk di asgjë për këtë. Dy emisarët gjatë ditës së djeshme kanë zhvilluar takime me presidentin Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti dhe me liderët e partive opozitare. Ndërkohë, dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Gabriel Escobar dhe ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak, pas takimit me krerët e shtetit dhe ata të partive politike opozitare, u shprehën të përkushtuar që të zhvillojnë dialogun në mënyrë që të shmangën tensioneve të mundshme para datës 1 shtator, kur edhe nis reciprociteti me Serbinë. I dërguari i posaçëm i SHBA-s për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Gabriel Escobar dhe ndërmjetësi i BE-s Miroslav Lajçak të parës në zyrë i shkuan presidentes Vjosa Osmani. Pas takimit që zgjati mbi një orë, askush nuk u deklarua për media. Më pas, Escobar e Lajçak erdhën në ndërtesën e qeverisë për të takuar kryeministrin Albin Kurti. Escobar e Lajçak pas këtij takimi u ndalën para gazetarëve. Të dy kanë thënë se janë angazhuar për të parandaluar çfarëdo përshkallëzimi të situatës në Kosovë. E për këtë, thanë se kanë marrë garancë nga Kosova dhe Serbia, se nuk do të ketë dhunë më 1 shtator. Mendimi im i vetëm është se unë jam këtu për të dhënë mbështetjen për të gjetur një rrugë përpara për të gjitha këto çështje të vështira. Detajet se si shkojnë përpara janë në të vërtetë për dialogun, por unë do të doja të sigurohesha që njerëzit ta kuptojnë se vizita ime këtu ishte me të vërtetë për të treguar mbështetjen e plot për dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Të dyja palët na kanë siguruar se nuk duan përshkallëzim, nuk duan dhunë me 1 shtator. Pra, tani jemi këtu për të siguruar që të gjitha ato dëshirat e mira edhe i gjitha i optimizëm të përkthehen në një propozim konkret. Komuniteti ndërkombëtar është shumë i shqetësuar për atë që pam në teren me 31 korrik dhe presim që ne të gjithë së bashku, negociatorët, leadershipi i Kosovës dhe leadershipi i Serbisë të mos lejojmë që kjo të përsëritet me 31 kusht dhe kjo është arsyeja pse ne jemi këtu. Ne jemi këtu për të siguruar që asgjë e keqe nuk do të ndodhë, nuk po flas për detaje dhe shpresoj ta kuptoni. Un jam optimist, kjo është arsyeja pse un jam këtu, nëse nuk do të besoja se ka zgjidhje, as që do të vija, si që thash, ky ishte një takim i rëndësishëm, në thelb dhe i dobishëm, por do të shojmë pas këtij takimi, do të ishte shumë herët për të dhënë ndonjë përfundim në këtë moment, por ishte një takim shumë i mirë. Të dy emisarët, amerikani Escobar e evropiani Lajçak, do të zhvillojnë vizitë edhe në Beograd. Të dy emisarët takim kanë zhvilluar edhe me subjektet politike opozitare në vend. Në takim ishin lideri i PDK-s Memri Krasniqi, ai i LDK-s Lumir Abdigjiku dhe Ramush Haradinaj i AAK-s. Nën kryetarja Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, ka shkruar në rrjetin social Facebook se audienca e Kosovës në dialogun Kosovë-Serbi nuk është Aleksandar Vučići, por Washingtoni. Sipas saj, Kosova duhet ta bindë Washingtonin, që është serioze dhe përgatitur, sepse ata mbajnë çelësin e antarësimit të vendit tonë në BE dhe NATO. Qitaku shkruan se Serbia edhe mund të mos pajtohet me marrëveshjen përfundimtare me njëjë reciproke në qendër, sikur që nuk është pajtuar as në Rambuje, marrëveshje cila na solli lirinë, e as në Vjenë, marrëveshje që na solli pavarësinë. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla kanë pritur në takim komandantin e KFOR-it, General Major Ferenc Kajari. Komandanti i KFOR-it e njoftoi kryeministrin Kurti për praninë, angazhimet dhe përgatitjet shtesë të KFOR-it për të garantuar paqe e siguri në veri. Në komunikatën e zyrës së kryeministrit thuhet se në takim u ritheksua gatishmëria për komunikim.
bashkërendim të veprimeve dhe bashkëpunim të ngushtë ndër institucional në shërbim të paqes, në ruajtjen e rendit publik dhe të sigurisë për të gjithë qytetarët e vendit. Punëtorët e sektorit publik kanë filluar grevën e përgjithshme të paralajmëruar ditë më parë nga Bashkimi i Sindikatave të Kosovës. Kryetari i Këshillit Grevist Raman Jasharaj bëri të ditur se në këtë grevë janë përfshirë shërbyesit civil të nivelit lokal dhe atij qendror, si dhe i tërë sektori i arsimit. Ai tha se greva do të vazhdojë derisa të përmbushën kërkesat e tyre. As boshku, as shërbyes civil, as BSPK-ja nuk i kanë mbetur rrugë tjetër, ose të dorëzohemi, që se kemi zakon, ose të vazhdojmë në rrugën e Zotit dhe t'i tregojmë qytetarëve të Kosovës, ministrive, qeverisë, se jemi të paknaqur, dhe unë e di se pagat e juja janë të mërsisht të ulta. Dhe qeveria po dhe të vjeshta do t'jetë vështirë, e dimri ku për ne dhe më i vështirë. E këndej, po thotë, nuk du mi aldhon asë 100 euro, nuk mërzit na për ta. Dhe e dini, zonja Nagovci duke me kritikuar mu, thot, pëse si kanë lyp 200, 300, po 100. Dhe unë e reagova, ne kemi lyp nga 100, që janë shumë pak, për e dojmë dorën e qeverisë për të parë. Se e kemi ditë se me do shteti 100 euro mund t'i realizoj, për shteti nuk ka dashur. Gjithë kjo nuk pëndodhë me fajnë tonë, janë bërë shumë kohë që po komunikojmë me qeverin dhe aktër tjerë qeveritarë, të cilët po premtojnë, por deri me tani jemi ndjeni të gjithë që nuk realizojnë. Une uroj që greva të përfundojnë sa më parë dhe qeveria të reflektoj pozitivisht dhe pranoj kërkesën tonë që shumë minimale ka shqit gjithë departamentet të tjera shtetit tonë që punoj. E ministri Arsimit Arbrien Agavci në një intervistë në lajmet e fundit në RTK ka ftuar mësimdhënësit që të fillojnë procesin mësimor më 1 shtator dhe mos t'i nënshtrohen presionit për greva. Po nga ana e jonë si ministri, por edhe nga raportimet e bashkëpunime që kemi me drejtoritë komunale të arsimit, që janë kompetente për organizimin e mësimit në arsimin para-universitar, janë bërë të gjitha përgatitje që të kemi një fillim të mirë të vitit të ri shkollor, në shumicën e komunave ku ka pasur investime në infrastrukturën fizike, kanë përfunduar ose janë në përfundim. Si Ministri Arsimit kemi pas disa investime gjithsesi pajisje të shkollave me kabinete laboratore, me pajisje të sallave të edukatës fizike, mjete për mirëmbajtjen e higjienës e pastërtisë në shkolla dhe të ngjashme, këto nga ana jonë tashme kam përfunduar, me sa jam në njëri nga raporte që po vinë nga tereni nga kolegit e Ministrisë Arsimit, është në finalizime dhe procesin darjes së teksteve shkollore për vitin e ri shkollor, për nëzënsit nga klasa parë deri në të nëndë. Gjithsesi, synimi është që para fillimit të vitit e ri shkollor, këto të jenë të ndara, në mënyrë që ditën e parë, fëmijët i kenë tekstet mësimore në duart të tyre, për shkak të çështjeve procedurale, administrative, dhe me thonë, janë procese që kanë marrë më shumë kohë, për e rëndësishme është që me datën 1 shtator ne t'i kemi të gjitha tekstet, është në vijimësi edhe në përfundim procesi edhe për pajisjen me abetarin e rejtë për bashkët, po shpresoj që gjithë shka shkon mirë me procedurat e fundit edhe abetarin dhe ta kemi në dorë të nëzënsëve me. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Ministria e Shëndetësisë bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 203 raste të reja me COVID. Sipas njoftimit, brenda 24 orëve janë shëruar 780 pacientë, kurse janë vaksinuar 49 persona. Si pas të raporti, në Kosovë janë 2.529 raste aktive, ndërkash numri totali dozave të administruar është 1.835.410. Në pikën kufitare në Merdar, qytetarët po presin mbi 4 orë për të dalë nga Kosova për në shtetet ku jetojnë. Si pas Ministrisë së Punëve të Brendshme, pritjet në këtë pikë kufitare në dalje janë deri në 4 ore 20 minuta. Ndërkaq në pikat e tjera kufitare, gjendja është dukshëm më e mirë me maksimum 15 minuta pritje për dalje.
Valentina Bytyçi Sefa, zyrtare në Administratën Tatimore të Kosovës, deklaroi në një intervistë në RTK se gjatë muajve të verës intensifikojnë kontrollin kur dihet se frekuentimi në hotele gastronomi është më i madh. Sektori gastronomisë, hotelierizmi është sektori i cili punon prej se jemi po flasim prej periudhës së pas luftës, të paktën prej kul është themeluar edhe institucioni ynë, nuk është se kemi problem, këta janë shumë të vetësuar në këtë aspekt dhe nuk themi që nuk deklarojnë, mirë po ne theksin e vendosim çdo herë te sezoni i verës, sepse gastronomia, hotelieria do thotë i din sakt obligimet e tyre dhe çdo herë domthonë çfarë ka për jashtime, mirë po i deklarojnë pjesën, mirë po në sezonin e verës do thotë kemi probleme sepse e dim që aktiviteti në sezonin e verës në shumë segmente shumë fishohet. Për këtë arsye do thotë edhe monitorimi ynë ka qenë pikërisht në këtë sezon. Për shkak të numrit të madh të ndërtimeve në vitet e fundit, janë të kurur hapësirat e gjelbra në kryeqytet. Zyrtarët nga Komuna Prishtinës tonë se e kanë në projekt komunal shtimin e këtyre hapësirave. Ekspertët e ambientit thonë se hapësirat e gjelbra urbane rregullojnë mikroklimën brenda zonave urbane. Numri i madh i ndërtimeve të larta që ka përfshirë kryeqyteti në vitet e fundit ka zvogluar hapësirat e gjelbra në përqytet. Zyrtarë të komunës së Prishtinës thonë se janë të përkushtuar të shtojnë këto hapësira të cilat nuk janë të mjaftueshme për mjedisin urban. Jemi fokusuar të krijojmë sa më shumë hapësira që të ngushtojmë këtë rreze të shfrytëzimit të banorëve për hapësira publike. Jemi fokusuar të krijojmë hapësira publike në vendet të cilat kanë qenë si përfaqe të degraduara. Hapësirat e gjelbra urbane rregullojnë mikroklimen dhe ndikojnë në uljen e temperaturave të larta në kohën e nxehtësisë gjatë verës, thot profesori universitar në Gjat Balaj. Temperaturat gjatë verës, kur janë shumë të larta, bimet dekorative dhe hapsirat e gjelbra krijojnë hije dhe se ulin temperaturën për 7-12 gradë Celsius. Rëndësia hapsirave të gjelbra vjen në shpreja akoma më shumë, për faktin se urbanizimi, rritja e banimeve, ndërtesave, betonizimi, po ndikon në rritjen e kërkesave dhe për hapsira publike të gjelbërta. Interesimi qytetarve për të vizituar hapsirat publike të gjelbra është i shtuar. Po Prishtina është njëni prej qyteteve, apo kryeqyteti i Kosovës të cili ka nevojë më shumë të për hapsirat të gjelbërta, të cilat në një mënyrë e mungojnë, por me gjithate morë parasysh hapsinën të cilën e ka në përgjësi komuna Prishtinës nuk është të dhaqe varë. Për sa unë e një, një pjesë e tokë bashkës me gërmin nalt, ose parku, me e ashtu e kimi qujtë, ma halës muha gjerëve në atë ko, që të rrëfësim gjelbrimi nuk një. Këto është shumë ma mrapa, nuk është në regullë se dohet, kanë mundësi, po nuk e di. Ndërsa këto hapsira nuk janë të mjaftueshme për banorët rezident të Prishtinës, thonë zyrtar komunal dhe njohës të peisazhit urban. ...22 persona janë vrarë dhe mbi 50 të tjerë janë lënduar në orët e vona të mbrëmjes nga sulmi ajrorus në qytetin e vogël Çaplind në Ukrainën lindore. Në rastin e shënimit të përvjetorit të 31 të pavarësisë shtetit Ukrainas, presidenti Volodymyr Zelenski gjatë një videofjalimi drituar këshillit të sigurimit të kombëve të bashkuara, dënoi sulmin e forcave ruse ku raketat e tyre goditën një tren në qytetin e vogël Çaplind dhe shprehu dhimbjen e thellë për vdekjen e së paku 22 personave dhe dhjetra të tjerëve të lënduar. Në mesin e viktimave ishte edhe një 11 vjeçar, derisa 4 personat e tjerë ishin djegur në vetur gjatë këti sulmi. Ditë më parë, Zelenski kishte paralajmëruar vazhdimisht për rrezikun e sulmeve dhe provokimeve ruse, pikrisht në ditën e pavarësisë së Ukrainës. Ai shtoi se vdekja këtyre qytetarëve në këtë përvjetor është dhimbja e të gjithë ukrainasve. Zelenski në adresimin e OKB u zotua se do ta detyrojë Rusin të marrë përgjegjësinë për të gjitha të bëmat e saj dhe se ky pushtet do të largohet nga Ukraina duke mos i mbetur as edhe një gjurm aty. Ndërkaq në adresimin virtual në ditën e pavarësisë së Ukrainës, Zelenski nuk harroi të theksoj se me 24 gusht lindi një komb i cili nuk friksohet dhe nuk thyhet asnjëherë.
Profesor të astronomis nga shtetet e bashkurat Amerikës dhe Franca kanë kapur imazhe të reja të Jupiterit. Fotografit besohet se do t'japin informacione për brendësinë e planetit. Teleskopi hapsinor i NASA-s James Webb ka kapur imazhe të reja të Jupiterit. Vëzhgimet e Webb do t'i japin shkencëtarëve dhe më shumë të dhëna për jetën e brendshme të planetit. Imke D. Pater, profesor emerita e Universitetit të Kalifornisë Berkeley, udhëhoqi vëzhgimet e Jupiterit me Thierry Fauchet, një profesor në Observatorin e Parisit si pjesë e bashkëpunimit ndërkombëtar për programin e shkencës të Webb. Dy imazhet vijnë nga kamera me infratokuqe afër observatorit, e cila ka tre filtra të specializuar që shfaqin detajet e planetit. Meqense drita infrakuqe është e padukshme për syrin e njeriut, drita është vendosur në spektrin e dukshëm. Në përgjithësi, gjatësitë e valeve më të gjata duken më të kuqe dhe gjatësitë e valeve më të shkurtra tregohen më të kaltra. Webb është një mision ndërkombëtar i udhëhequr nga NASA me partnerët e saj të Agjencisë Evropiane të Hapësirës dhe Agjencisë Kanadeze të Hapësirës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë, miru pafshim.